jetojnë mos me keq dhe në kushte teje të vështira dhe pa kul mbi kokë. Familja me 13 antare kalon muajin me rreth 100 eurosh, që nuk mjafton as për ushqim. E situatën e bën edhe më të rënd ballafaqimi me sëmundje të rënda nga sinjori nga fëmijët që nga lindja ka diabet. Unë vetë kisha dasht edhe një shtëpi të vogël me smenetën që të lom. E më kanë thonë se më rënejt edhe do ditë me bo një strim për me shti kryqë aty, se s'po muj me nejt, që le dirë në hinë dil jashtë, toft, o kana mojë toft i madhë, s'po muj me nejt. Qaj më bënë një vë ma shumë ti? Jo më bënë nganë vëq një shpi. Këtër zemë ato ki mundësimi me pas, me la teshat? Ja, ja, s'kam. Që shi ki një gjendje në ashtë? Kur gjohet, s'kam as ma qinë t'lajme, s'as kam banjo, as kam kur gjohet, ma shumë që thojnë, në kurit, edhe në barat që shekom drunin, në barat që shekom senin për me la teshen, për me la senin, s'kom kur gjo heqen shpit, zero jam, sen s'kom. A me një ndim sociale? Mar. Sa me një ndim sociale? Mar përveç i maja i 113 euro, që shtot po, ma shumë që ti djalit i shkojnë, se kjo me gjak, me brontis, është me shiqer. Ti mas po është i 6 euro e ka vish një gjilpon, 3 hënë dit ka 6 euro një ka. Ta është nuk po di. Me se duhet me shku në spital, duhet me abo analimin këti, po analimin më kanë rimu. Këta të Binjaminit, ma kanë pruni analim, djallit, po e ka kry javë dit, po ta është tjera doktori që ka po duhet me a përsi. Zdo njave njave, doktori ja qëtë ka një list, se nuk o ka i shdrypet. A ka shurim, a nuk ka shurim, aty po thot Allah e din. Krye familjari Blerim Rexhepi, i cili gjithashtu nuk ka ndonjë shëndet të mirë pasi ka psuar disa herë sulme, detyrohet që të bëj punë të ndryshme me kal për të mbajtur familjen. Megjithatë në fytyrën e tij shihet shpresë pasi njerëzit e vullnetit të mirë tashmë e kanë ndihmuar të bëhet me trual, ku më në fund do të mund të fillonte të ndërtonte shtëpinë. Por thotë se këtë mund të bëj vetëm duke u ndihmuar, sepse shumën e parave që i duhen nuk i ka. Jam 11 antar, kushtet janë dofta, që i shpishini, me një sobë jam të hujën të najt, më kanë thonë me në shruve, atër dulë, në shruve që ja dalë në syrin, e kanë po e vlaznija që kjoj Benjamin Hajdari e ka po në televizor syrin, mas ërgjitit orë ka lemune, si kusho kjo familje e ka po ërgjitit të une, e kanë po si kush jam, e asti ndonë kanë bo që së në gjarje për me më një muhe, pa e më njës për tyne, kanë një mu shumë, ma kanë bre që tuk, Benjamini, baba i tina, e tash pa e më njës shumë për tyne, me kom ka, pa e më njës ma ta si jam jashtë, me kretë pa e më njës shumë për tyne. Sa mjetë ju nevojitën për me maru komplet shpita? Edhe për vjetë me marru, dhe me thonë në shpit vogël, ju vynë edhe 8.000 euro, po kose del dikush me na udhjes, me na bërë një parkushte, që shë ato është morë dhe shpit vogël, sa me thonë, kose në vëjitën, sa me të kush, kose për në kush, në i bëmjërës. Rjetin social për të ndihmuar e ka zgjedhur edhe Benjamin Hajdari, ai për një muaj është mbështetur nga njerëzit e vullnetit të mirë dhe për blerjen e trualit ka arritur të siguroj shumën prej më shumë se 5.000 eurosh. Ative kemi marrë rast një kolegut, Gjakove, se në ka drejtu të familja e Rexhepajt, edhe kemi marrë iniciativën ofër 15 ditë, edhe kemi të bu shumën 4.500 euro, edhe ja kemi marrë vendin në përgjetet sociale në Facebook. Ta është e na vynë edhe 8.000 euro për me janis dërtimin e shtëpis, po nuk kemi mundësimi bëda deri aty, po ne kemi arritë shumën 5.513 euro, i kemi bëda deri tash, në falë zëtë në ka 500 euro në ka ikë, se 5.000 euro për vendi, e kemi marrë 4.500. I falendrojë të gjitha ata që kanë kontribu dhe kanë dimu për këtë familje, inshallah Allah i shpërblen, pres donatur, pres bamirësa që të në mbështetin, të ndihmojmë këtë familje. Një më të antor janë, është në gjendje ekstrem e keqe, e plus e konit mi të smurt prej sheqerit, gjokit nolt. Të dy këta pjesëtarë të komunitetit thonë se presin që në këtë aksion të ndihmës së ndërtimit të kësaj shtëpijeje,
do të involvohen edhe institucionet komunale. Përkundër insistimit ton, askush nga zyrtarët nuk deshti të prononcohet në këtë çështje.